Po, Zodikume Milaci konstaton një mos vullnet nga ana e palve në politikë për të realizuar votën e diasporës. Ndoshta do të mbetet për minutat e fundit aty ku gjithmonë zgjidhjet janë konveniente apo jo për gjitha palet. Ju si e shikoni, cili është skenari më i keq? Unë ndoshta me vëmendje, por nuk më krijoj ndjesinë se ta mendojnë se do të jetë shumë e vështirë për të realizuar sepse mungon vullneti partive politike, por kundrazi. E mbështetën atë që kanë bërë deri sot dhe kërkuan që të bëjë diçka më shumë se sa kaq sa ka bërë. Kohë për të rregulluar çështjet që janë në nivel teknik ka. Ashtu sikurse për mua në qoftë se do duan vërtet që të mbyllin edhe një shteg xhan për të mos thënë nesër që po u blen e u shitet edhe vota nga jashtë, ta paguaj shtetit tonë edhe koston e dërgimit të fletës së votimit, sepse ndryshe do të thonë që majoranca ose opozita do thoj për majorancën, pra që ka paguar familjet e tyre këtu, postojnë i letra se paratja u japim ne, e tjera, tjera. Kështu që, ne jemi në kushtet kur kemi nevoj për kontributin e shqiptarve që nuk banojnë këtu, por që janë të lidhur me ne, me këtë vënd, me një qindra forma dhe mënyra për kontributin e tyre për të mirë qeverisur. Naturisht, prova e parë, shumë e rëndësishme që për nga vlera që do të ketë për mua në radhë të parë për atë që pasaja kjo mënyrë votimi do të jetë e vazhdueshme si e tillë për zgjedhjet parlamentare, unë nuk pres që të na japi rezultatet si ato që ndofta mendohet se mund të sjellë vota nga jashtë territorit të vendit. Që do të thotë nuk pres që të kemi e gjitha kjo ndikohet në numri, nuk pres që të kemi një numër të tillë votuesish nga shtetëtorit vend, të cilët të arrin që me votën e tyre, me vullnetet e tyre të ndikojnë realisht në rezultatin e procesit. Dhe kjo në radhë të parë për ato arsye që sapo tham, që është krijuar mundësia të votojnë, por janë vendosur pasaj pengesa që mundësojnë këtë, midis të cilave dy ne i tham, po themi edhe një të tretë. Si që është paraqitja kërkesës, shpreha dëshirës për të votuar nga shteritori të vendit, të shoqëruar përveç të tjerave dhe me një dokument i cili të regon vërtet që ti banon në atë vend. Është shkruar në kodin zgjedhor, puna që bëri komisioneri shtetëror për këtë çështje është që ta lezonte në maksimumet e mundshme dhe po ta lezoni ka vendosur një varg dokumentash që mund të paraqitet deri në fatura që paguan energjinë elektrike ose gazin e tjera tjera. Por si do qoftë, kjo është pengesë për njerëzit. Pse duhet ti, pa tjetër, kur unë të tregoj që jam në këtë vend dhe adresën unë të ajë vetëm që të mund të kryosh mardhënet me mua, të më tërgosh posun, jo për gjithë tjetër, apo, unë jam zgjedhës dhe të tregoj që jam zgjedhës, në gjitha këto, unë jam unë që po të kërkoj që të më japësh mundësi të votoj nga jashtë territorit të vendit nëpërmjet gjithë atyre gjërave që kërkon deri në fotografinë e fytyrës dhe pastaj më thon ku je ti në Filamët, po mi më tregon çik që je vërtet aty ti. Më bie një dokument këtu të autoriteteve të vendit apo që ka firmën dhe vulën e autoriteteve të vendit që të pse e kanë bërë këtë gjë? Është një ndër natyrisht ne edhe në këtë rast partitë politike kanë ndërtuar rregulla të tilla të cilat mbi të gjitha nuk synojnë, nuk kanë si objektiv kryesor të tyre ndërtimin e rregullave për të patur standarde të mundshme për të realizuar në proces, por ndërtimin e rregullave për ta kontrolluar sa më shumë kundërshtarin tënd. Ky nuk quhet, ky quhet vullnet i keq apo jo? Po nuk është vullnet i mirë. Nuk është vullnet i mirë. Për këtë po fliste edhe Milaci, prandaj ju referoj. Pra e shikon ka goxha gjëra të ndërtuara bënë atë cilat por kjo nuk bëhet për ta vetëm, more. Kjo bëhet për gjithë ne. Ore kodin zgjedhor ti e kemi 200, gati afërsisht 200 dispozita. Është një kod i ngarkuar procedural, natyrisht ashtu do të jetë, apo akt procedural është, por jo i ngarkuar deri në maksimum me gjëra që kanë ardhur si rezultat. E asa, jo të shkurim kështu që të realizojmë në këtë mënyrë, të kemi mundësi për të realizuar më mirë standardet, por për të kontrolluar më mirë procesin, për të kontrolluar dhe njëri tjetër. Një që
Zoti Kume, e njëta mënyrë ka ndodhur edhe me këtë. Po, në këtë pikë doja t'ju drejtoja një pyetje. Më ngacmuat kur that, nuk është se do të ketë ndonjë diferencë të madhe vota e diasporës. Doja të kaloja përtej procesit zgjedhor, të cilin ju e njihni shumë mirë. Mos do të ishte më mirë që shqiptarët e diasporës të kishin kandidatët e tyre dhe mos të zgjidhin nga ata që i ofrohen këtu? Do të ishte më mirë, do të përfaqësonin këta kandidat më mirë nevojat edhe kërkesat e shqiptarëve diasporës në kuvendin e Shqipërisë? Për mua mirë do ishte që të kenë njerëz të tyre në kuvendin e Shqipërisë. Natyrisht për të patur përfaqësimin, një përfaqësim të tillë,